Shumë kohë më parë në Bretërinë Elyrios, Eli e cila ishte burimi të gjithë shenjeve të gjata dhe energji për ta, shpërtheu. Dhe më pas erdhi një kaos. Pasi Elyrios u stabilizua pak, filloi pushtimi i demonëve. Tashmë një grup i madh luftëtarësh bëhen gati që këto prani demonike të zhduken dhe të çlirojnë të gjitha priftëreshat që janë rrëmbyer. Elsord, sulmi kundër demonëve. Çdo të shtunë dhe të diel do të postohet vetëm në Alptuns. Na ndiqni.